pa ujtë të pishëm, pa elektricitet dhe pa shërbime bazë. Strategia e Kremlinit për bombardime masive nda infrastrukturës e energjiz ka futu një pjesë të mirë të qytetarve Ukrajinas në Ersier. Komunitetet më të prekura janë ato që jetoj në zonat e shkatruara, si në Kupiansk, për dimri po u të e gjithve. Si pas kje vitë situata është kritike. Zëdhënësi i shërbimeve Ukrajinas e të emergjensës deklaroj se bombardimet ruse kanë lën 1.162 komplekse të banuara pa energji, disa për tyre ndodhe në teritore të pushtuara. Në këtë aspekt, për her të parë në një kote gjatë, Rusia pretendon se ka bërë progres në rajonin e Karkivit, ku trupat e sajri rimorën në nën kontrol një lokalitet që braktisen në shtator. Roli ruajtur nga dronët vetëvrasës iranian, që kanë goditur edhe godinat të banuara nga civilet, është kritik për strategjinë ruse dronot në fjal mund të fluturoj në tuv dhe në lartësit të ulta, gjë që i bënd të vështirë për të rëzuar. Ministri ashtë të Mukrajina si ka propozuar presidentit Zelenski dër e mardënjeve diplomatike me Iranin për bashkëpunim në krimet e agresionit rusë. Gana tjetër Rusia mohon përdorimin e këture mjeteve dhe Irani mohon që t'i ketë furnizuar ato, por ekspertët nuk kanë dyshim përse bëhet fjal për ta.